Java e pare korrikut ka shënuar një fluks në rritje të kërkesave për kupona për të pajisur me karta identiteti dhe pasaporta biometrike. Ndërrisi në sportelet e postës është për legalizim të dokumentave kryesisht nga emigrantë që shfrytëzojnë periudhën e pushimeve. Sipas kreut të postës shqiptare në Fier, Irfan Hajdaraj, çdo ditë blehen mbi 100 kupona për dokumentat biometrike. I bie në ditë 300 copë. Janë kërkesat digjitale. Dhe pasaporta biometrike të përshpejtuara janë shashitur rreth 211 copë. Pra, rreth 30 copë në ditë, këto ditë që ne kemë filluar. Jemi në vazhdimësi, duke ndjekur problemet, po kështu kemi dhe kërkesat i vazhdojnë qytetare për legalizimin në Ministrinë e Jashtme, për vetëm për javën e fundit të muajit qershor, janë bërë rreth 760 aplikime. Për shkak të rritjes së fluksit, është shtuar numri i sporteleve në postën e Fierit, të cilat për periudhën e verës dojnë të hapura për të ofruar shërbim edhe ditën e djelë.